Në këtë edicion do të ndiqni. Qytetarët ankohen për shtresat e akullit në trotuare, rreziku për rrëshqitje permanent. Në gjithë arsimin para universitar ka filluar sot gjysmë mbietori i dytë për vitin shkollor 2023-2024. Handbollistët e klubit Shqiponia janë shpërblyer me dy çmime për sukseset e vitit 2023 në handbollin kosovar. Mirëmbrëma, po fillojmë edicionin e lajmeve qendrore këtu në televizionin Syri. Ankesat e qytetarëve për trotuarët e papastruara kanë vazhduar edhe gjatë ditës së sotme. Ngricat kanë ndikuar që të formohen shtresa të akullit në shumë pjesë, duke shtuar rrezikun për ndonjë rrëshqitje të kalimtarëve. Kjo është gjendja disa trotuareve në qytetin e Gjakovës, ndonë se kanë kaluar disa ditë që nga rreshjet e borës, ngrica e madhe, ende vazhdon të mbizotroj në këto pjesë, që është qetësim i qytetarve, sidomos për fëmijet dhe të moshuarit. Në disa pamje të kamerës të televizionit ton, shihen fëmijet duke kaluar rrugën me vështirësi e disa prej tyre dhe duke u rrezuar. Qytetarët e Gjakovës thonë që institucionet përkatëse duhet të marrin masa dhe të kujdesen për mirëmbajtjen e rrugëve në mënyrë që të mos ketë incidente. Ata kanë dështë, edhe pse ka qenë ngricë, po pak mi zbut me krypa, me diçka tjetër. Jo mi e krejt, normalisht se është ngarkesë shumë e madhe. Po pak mi zbut. Sidomos para shkollave, sikur që jemi në këtë moment, është shumë shqetësuese se tash në varet edhe me çfarë veshmbati vinë në shkolla ata, normal. Po shqetësuese është, normal. Jo vetëm për ata, po edhe të moshuar. O rrezik po shkemi po. S'ka kush merr mos as kërkosh valla. Katastrofë. Normal që komuna duhet të më kujdes për shërbimet që i paguajmë. Ndërkaq, përmes telefonit, drejtori infrastrukturës Shkëmben Kastrati për këtë çështje tha që ekipet janë në teren duke shikuar rrugët dhe kontrolluar, ndërkaq kompania kontraktuar për mirëmbajtjen e rrugëve është duke i pastruar trotuaret. Vlen të theksohet se në trotuaret me kupëza nuk mund të intervenohet në mënyrë që të mos dëmtohen ato, por vetëm janë duke hedhur një mas të madhe të krypes në trotuaret që janë me ngrica. Komuna e Gjakovës në muajin mars pritet të furnizohet me vetura të cilat merren me qira përmes procedurës së zhvilluar nga Agjencia Qendrore e Prokurimit. Mirë po, këto vetura do të jenë vetëm për trupat inspektuese. Në anën tjetër, komuna planifikon blerjen e disa veturave. Komuna Gjakovës planifikon blerjen e veturave të reja që do të jenë në shfrytëzim të kryetarit të komunës dhe disa drejtorive. Në planifikimin buxhetor për këtë, janë ndarë 150.000 euro, ka bërë të ditur për televizionin Syri, drejtori drejtorisë për punë të përgjithshme administrative, Kosovar Alia. Aktualisht, disa drejtori të komunës së Gjakovës dhe kryetari Ardian Gjini nuk posedojnë vetura zyrtare, pasi ka përfunduar kontrata Agjencisë Qendrore të Prokurimit me operatorin ekonomik, i cili kishte dhënë në shfrytëzim këto vetura. Kontrata e re e kësaj agjencie pritet të lidhet në muajin mars. Mirëpo, ajo nuk parashef furnizimin me vetura të kryetarit dhe drejtorive, por vetëm për trupat inspektuese. Kjo është konfirmuar nga Agjencia Qendrore Prokurimit përmes një përgjigje me shkrim. Deri më tash, Komuna Gjakovës ka pasur në shfrytëzim 6 vetura. Nga Komuna Gjakovës kanë bërë të ditur se kanë mbetur gjithsej edhe 9 vetura zyrtare të cilat janë pronë komunës. Në këtë situatë, gjitha drejtoritë bëjnë shfrytëzimin e këtyre veturave. Komuna Gjakovës pas blerjes së veturave të reja do të bëjë shpërndarjen e tyre në bazë të vlerësimeve që do t'i bëjë kryetari Gjini. Në gjithë arsimin para universitar në vend, sot ka filluar gjysmë vjetori dytë për vitin shkollor 2023-2024. Nga drejtoria arsimit, thonë se janë bërë të gjitha përgatitjet që mësimit të zhvillohet si pas planifikimeve. Sot në të gjithë nivelin para universitar ka filluar gjysmë vjetori i dytë i mësimit. Sipas drejtorisë komunale të arsimit në Gjakov, të gjitha para përgatitjet janë bërë që ky gjysmë vjetor të fillojë mbar. Të gjitha shkollat sipas udhëhecit të sektorit të arsimit e kanë filluar mësimin sipas planifikimeve. Drejtoria e arsimit ka bërë të gjitha para përgatitjet që të ketë një rifillim të mbar të gjysmë vjetorit të dytë, i cili ka filluar sot. Dhe asnjë pengesë nuk e kemi pasur që mos filloj në ndonjërën nga shkollat e gjysmë vjetore dytë. Në të gjitha shkollat mësimi ka filluar me kohë, sipas orarit dhe sipas planifikimeve tona.
Ndërkaqsoj përket ngrohjes, Berisha tha se në të gjitha shkollat përpos ngrohjes që e kanë në përdorim, ka dhe alternativa shtesë, në mënyrë që në asnjë shkollë të mos pengohet procesi i rregullt arsimor. Në aspektin logistik, të gjitha shkollat kanë ngrohje dhe nuk ka asnjë prej shkollave të cilat do t'ju mungojnë ngroja në shkolla. Fakti është që në shkollat e fshatit kemi marrë masat edhe shtesë. Të gjitha shkollat kanë gjenerator në rast që ikin dritat ose fiken dritat, do më thënë ata me përmet gjeneratorit e vejnë në funksion ngrojën qëndrojën në shkollë. Në qytet, për momentin janë të gjitha të kyqer në ngrojën qëndrojën të qytetit, por edhe nëse nuk, do më thënë, mund këtë ndonjë defekt, i kemi pajisur të gjitha shkollat me pelet dhe naft, mënyrë që të kenë alternativë ngrojët e tyre. Ndërkaq në kalendarin e publikuar nga Ministria e Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit, pushimi pranveror për nxënësit do të fillojë më 8/4/2024 deri më 12/4/2024. Mësimi rinis më 15 prill. Ky kalendar është përditësuar vitin e kaluar. Rastet e dhunës mes të rinjve kuve të fundit janë më të shpeshta, përderisa sociologët kanë renditur edukimin e mangët si faktor për dhunën mes tyre, në anën tjetër neurologu Mimli Haxhishabani shton edhe disa faktor të tjerë në aspektin shëndetësor. Ngjarja e fundit e vrasjes së një 18 vjeçari nga dy persona të mitur ka nxitur diskutime në shumë shtresa të shoqërisë në lidhje me shkaqet e shpeshtimit të rasteve të dhunës të personat e mitur. Shumë ekspertë kanë vënë theksin te edukimi dhe aspektet sociale që mund të nxisin dhunën, mirëpo neurologu Memli Haxhishabani thotë se nuk duhet ignoruar edhe aspektet e çrregullimeve psikike që janë psikopatitë e ndryshme si shizofrenia e të tjera. Ta femi mund me pas të shtrëgullime psikike, mund me pas psikopati ndryshme, mund me pas shizofreni, po me këto diagnozë do të më marrë psikiatri. Sa ma herë të që me mirë për trajtimin e tyre. Me gjithat, neurologu Memli Haxhishabani tregon se dhuna ndikohet edhe nga dispozita genetike, rrethi familjar dhe social, pasi që të gjitha këto ndikojnë në personalitetin e njëreut. Ndikojnë të ajë për dispozita genetike, rrethi familjar dhe social. Të gjitha këto krijojnë një personalitet të atij individi, në qoftë se nuk është i kompletuar, atëherë zakonisht i bën këto probleme në rrethin social, shoqënor të ati vendi. Pas rastit të vrasjes së 18 vjeçarit Lulzim Fejzullahu, antar të Komisionit për Shëndetësi dhe Mirëqenie Sociale të Kuvendit të Kosovës, kanë kërkuar që organet kompetente të merren me promovimin e shëndetit mendor të fëmijëve dhe adoleshentëve në shkolla. Ministri për çështje evropiane i Çekisë Martin Dvorak ka qëndruar për vizitë në vendin tonë, me çrast ka takuar presidentin Vjosa Osmani dhe zyrtar të tjerë të lartë të vendit. Gjatë një konference të përbashkët me zëvendës kryeministrin e Kosovës Besnik Bislimi, u tha se temë diskutimit ka qenë edhe çështja masave të BE-së ndaj Kosovës. Ministri për çështje evropiane i Republikës Çeke Martin Dvorak ka vizituar Kosovën gjatë ditës së sotme. Ai është takuar me zëvendës kryeministrin e Kosovës Besnik Bislimi. Në konferencë për media pas takimit, ky i fundit tha se është shumë e rëndësishme që të ndahet procesi i dialogut Kosov-Serbi nga procesi integrimi të Kosovës në BE. Tutje zëvendës kryeministri Bislimi teksa komentoi deklaratat e BE-s për ndërhyrje në drejtësi, ai tha se duhet të ketë zbatim të kushtetutës në të gjitha rastet. Kushtetuta e Kosovës ose duhet të zbatohet në tërsi, ose të më zbatohet. Nuk ka logjik që në njërin rast të ketë e sistem të bashkësisë ndërkombëtare që kushtetuta duhet të implementohet në tërsi, si që është rasti i tokës për manastirin e Veçanit. Pastaj, kur është puna të neni 11 i kushtetutës që thotë ka vetëm një manedh në qarkullim në Kosovë, të njëjtit meç të thonë, po këtë më se zbatani. Ministri Dvorak në anën tjetër tha se Kosova është nën presion për të treguar pozitivitet e konstruktivitet në dialog me Serbinë.
Çekia është gjithmonë aleati më i afërt i Kosovës në ambicjet evropiane, dhe ne vërtet duam që të shohim Kosovën në bashkimin evropian sa më shpejt që është e mundur. Në anën tjetër që ka shumë për të bërë, ne jemi të gatshëm që të mbështesim vendin për ndoshta dhe të ndihmojmë pak më shumë me detyrat e tuaja të shtëpisë. Dhe nuk më pëlqen që ta them hapur, por më duhet ta them se Kosova është nën presion për të treguar pikpamjen e saj pozitive dhe konstruktive ndaj dialogut me Serbinë. Dvorak, këtu t'je tha se integrimi Kosovës në BE lidhet ngusht me dialogun. Çekia ka qenë dhe vazhdon të jetë një mik i afërt për Kosovën, një shprehje e miqësisë përfshin të qenit i hapur dhe i sinqert. Për integrimet e mëtutjeshme të Kosovës në bashkimin evropian janë të lidhura ngusht me dialogun me Beogradin. Pyetja mbyllës së fsinjësisë së mirë dhe procesit të integrimit evropian kanë të bëjnë me të gjitha vendet e Ballkanit perëndimor. Ministri Çek po ashtu është pritur në takim nga presidenti i Kosovës Vjosa Osmani. Në njoftimin e presidencës pas takimit thuhet se në fokus të diskutimit ndërmjet presidentes Osmani dhe ministrit Dvorak ishte situata aktuale politike dhe sigurisë, forcimi i marrëdhënieve dyfaqe dhe stabiliteti rajonal. Osmani nënvizoi përkushtimin e palëkundur të Kosovës në rrugtimin euroatlantik, duke theksuar domosdoshmërinë antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës, i cili është në interes të gjithë qytetarëve të Kosovës pa dallim, përfshirje në parlamentin për paqe. Antarësimin në NATO, BE dhe organizata ndërkombëtare. Më tej, presidenti Osmani shprehu mirënjohje për mbështetjen e vazhdueshme të Çekisë në forcimin e pozitës ndërkombëtare të Kosovës. Kryeministri Albin Kurti tha se prioriteti i qeverisë gjatë këtij viti do të jetë ngritja e kapaciteteve mbrojtëse, reforma në drejtësi, reforma pensionale dhe finalizimi i autostradës Gjilan-Prishtinë. Ai këto komente i bëri në mbledhjen e sotme të qeverisë, duke shtuar se sa i takon politikës së jashtme, prioritet është antarësimi në Këshill të Evropës. Në mbledhjen e sotme të qeverisë, kryeministri Albin Kurti ka prezantuar prioritetet e qeverisë për vitin 2024. Ai para kabinetit qeveritar tha se prioritet në mandatin e fundit qeverisës do të jetë reforma në drejtësi, reforma pensionale, gjithashtu edhe finalizimi autostradës Gjilan-Prishtinë. Ministria e Financave, Punës dhe Transfereve këtë vit do të vazhdoj me reformën pensionale. Rikujtojmë se vitin e kaluar krijuam skemën pensionale parciale kontributive për pensionistët, të cilët u patën përjashtuar nga puna gjatë viteve të 90-ta si rezultati masave të dhunshme aso kohë. Ndërkohë që prioritet do të ketë edhe procesi fiskalizimit, përmes së cilit do të rrisim formalizimin e ekonomisë si dhe reforma në prokurimin publik për të rritur transparencën dhe efikasitetin e shpenzimeve publike. Për Ministrinë e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, angazhim prioritar do të jetë përmirësimi i ambientit për të bërë biznes, nëpërmjet shërbimeve më të mira për biznese, mbrojtjes së pronësisë industriale dhe rritjes së mbikëqyrjes së tregut. Reforma në drejtësi është prioritet i qeverisë e programit qeverisës, andaj ajo do të vazhdojë të jetë prioritet i Ministrisë Drejtësisë. Vetingu po merr rrugë pas akt gjykimit në fund vitit që lan pas nga gjykata kushtetuese. Kurti gjithashtu bëri të ditur se krahas blerjes dhe investimeve në fushën e mbrojtjes, prioritet do të jetë edhe bashkëpunimi me aleat. Për një fillim të mbarë të vitit, në fillim të këtij viti, ne morëm konfirmimin nga Departamenti Amerikan i Shtetit se ka pranuar kërkesën tonë për të blerë sistemin raketor antitank Javelin. E përgjatë vitit, krahas blerjeve të reja investimeve tjera në fushën e mbrojtjes, prioritet do të ketë edhe bashkëpunimin ndërkombëtar me miq partner e aleat. Sot gjithashtu miratua dhe plotësim ndryshimi i ligjit për të drejtat pronësore dhe shtetasve të huaj në Republikën e Kosovës. Parlamenti turk ka miratuar kërkesën e shtetit suedez për antarësim në aleancën më të fuqishme ushtarake në botë NATO. Kërkesa suedeze i është dërguar presidentit turk Recep Tayyip Erdogan për nënshkrim përfundimtar, pas së cilës do t'i përcillet Departamentit Amerikan të Shtetit.
Parlamenti turk ka miratuar kërkesën e shtetit suedez për antarësim në aleancën më të fuqishme ushtarake në botë NATO. Kërkesa suedeze jo shdurguar presidentit turk Recep Tayyip Erdogan, por në shkrim përfundimtar pas së cilës do t'i përcillet departamentit amerikan të shtetit. Në mënyrë që Suedia të bëhet antare plot e aleancës, kërkesa saj duhet të miratohet nga parlamenti hungarez. Turqia, antare e NATO-s, kishte zvarritur ratifikimin e pranimit të Suedis, por më shumë se një vit, duke akuzuar vendin së shumë i butë ndaj grupave që i konsideron si kërcënime të sigurisë. Turqia kishte kërkuar lëshime nga Suedia duke përfshirë një qëndrim më të ashpër ndaj militantëve kurd dhe antarëve të një rjeti që Ankaraja fajson për grushtete të dështuar në vitin 2016. Shteti turk është zemëruar gjithashtu nga një seri demonstratash të mbështetësve të partisë së jashtëligjshme të punëtorëve të Kurdistanit në Suedi, si dhe nga protestat për djegjen e Kuranit që trunditën vendet muslimane. Ndryshe, Suedia së bashku me Finlandën braktisën politikën e saj tradicionale të neutralitetit ushtarak për të kërkuar mbrojtje në ombrellën e sigurisë së NATO-s pas sulmit të Rusisë në shkurt të vitit 2022 ndaj Ukrainës. Finlanda ju bashku aleancës në prill 2023, duke bërë antarja 31 e NATO-s pasi parlamenti turk ratifikoi kandidaturën e vendit. Edhe gjatë vitit 2024, klubi letrar Gjoni Kollkazazi në Gjakov ka planifikuar një varg aktivitetesh. Kryetari klubit Muarem Kurti veçon shënimin e vitit jubilar të mitingut të poezis, një aktivitet tradicional në komunën e Gjakovës. Kurti thot se edhe viti kaluar është shoqëruar me shumë promovime dhe tryeza diskutimesh. Klubi letrar Gjon Nikol Kazazi, si çdo vit edhe vitin 2024, ka paraparë që të ketë aktivitete të ndryshme në sferën e letërsisë. Kryetari i klubit Marrëm Kurti tha se ky vit do të jetë me promovimet e librave nga poezia, publicistika e fushat të tjera të letërsisë. Si gjithmonë, klubi letrar çdo vit bën programin e tina, në faun e tine, atë opusin e ti janë promovimet, sidomos ne kemi të dy vitet e fundit me tekst veçantë krijuesin e ri, unë veç dy libra i kam përpunu dy autorëve të ri, një në prozë dhe një në poezi, edhe promovimet janë pjesë e klubit, sepse edhe pra të është klubi, ne mendojmë që edhe këtë vit më antë promovimeve të fushës tonë të letërsisë, si që është poezia, proza, publicistika të prezentohemi. Kurti tha se si vjet është vit jubilar mitingut të poezisë ku shënohet 60 vjetori i tij dhe pret që të ketë mbështetje institucionale. Klubi si trashëgimtar gati 60 vjeçar, një ndër aktivitetet e tij kryesore ka mitingun e poezisë. Fatbarësisht themi këtë vit mitingu poezisë shënon 60 vjetorin, është miting jubilar, ndërsa mund të themi që vitin e kaluar ne kemi konkuru me projekt, nuk kemi ende përgjegje. E kam thënë disa herë dhe do të thëmë disa herë se për të majtë një mitingi poezisë duen spaku 6 muaj, qytetërisht vitet të fundit po hapen thirrjet publike nga mesi i vitit ose në pjesën e dytë të mesit të vitit dhe po na krijojnë në fakt një pamundësi të realizimit të këtij aktiviteti ndër më të shquarit që është tradicional dhe që është themeluar, formuar e rritur në Gjakov. Sipas Kurtit, përkraje për promovime do të kenë krijuesit e rinj nga fusha të ndryshme të letërsisë. Ne mendojmë edhe ne që t'ju afrojmë ndihmë dhe t'ju jepim atë përvojën tonë këty në kryuzve të ri, sepse thuhet gjithmonë që Gjakova është një fidanishte, por vitet të fundit ka qaluar pak shkolla dhe aty formohen shijet e leximit të librave dhe mendojmë që këtë vit në këtë aspekt jemi edhe ma efikas. Klubi letrar Gjon Nikol Kazazi është formuar nga vitit 1966 dhe nga ky vit bën promovime të aktiviteteve nga letërsia.
Klubi i handbollit Shqiponia synon që edhe gjatë këtij viti të shënoj sukseset të cilat do të jenë vazhdimësi atyre të vitit të kaluar. Kujtojmë se ky klub është vlerësuar fitues në dy kategori, në ato të kadetëve dhe të pionerëve. Në ceremoninë organizuar nga Federata e Handbollit Kosovës për shpallin e më të mirëve në vitin 2023, klubi i handbollit për femra Shqiponia mori çmimet e më të suksesshmit të vitit në kategorinë e kadeteve dhe pionierëve. Kryetari i klubit Dem Sadiku tha se këto çmime ndikojnë që të vazhdojnë punën e suksesshme që ka ky klub. Klubi jon është shpall normal ekipi më i mirë në Kosovë me kadete dhe me pionere, nga se në këto dy kategori jemi kampion të Kosovës. Çka jep me kuptu se me lojtare vendore, ne jemi më të mirë në Kosovë dhe te pa konkurencë. Dhe mendoj që kjo tregon se në klubin tonë vërtet bëhet një punë e mirë me gjenerata të reja. Kryetari i klubit tha se edhe në kategoritë e seniorëve ku janë në vendin e 4-5 të kenë përforcime, si dhe në kategori tjera. Për seniore, një kemi marrë nga Brazili dhe një jemi në bisedime për ta marrë. Ne këtë afat kalimtar kemi marrë dhe 4 lojtare nga vllaznimi që fatkeqësisht nuk e kanë ndihmuar dhe ka ardhur ndoshta detyrë shpërndarje aty ne dhe janë lojtare vërtet shumë të mira, lojtare të reja që premtojnë shumë. Po ashtu lojtarja e kadeteve Jonesa Bajrami u shpall si shpresë e handbollit të Kosovës për vitin 2023. Do të thotë shumë për mua sepse ishte çmimi i parë që po e marr jashtë sipas 7 shpresave të handbollit kosovar, edhe që besoj që kena me marrë prap. A ka qenë të marrë pjesë edhe me klubin e handbollit me kadet, që është të shkuaj një shpallë dhe kampion, vjetë më sadi, si vjetë, që ka synu? Synojmë prap kampionin, që edhe jena tu i bolojt për ta, edhe shpresoj kampion prap. Klubi handbollit për femra Shqiponia është formuar në vitin 2000 dhe shpallur kampion në vitin 2018. Për kategoritë e kadeteve dhe pionerëve, disa vite ka fituar trofet e më të mirët në Kosovë. Në vazhdim të ndjekim parashikimin e motit për ditët në vijim. Sot mbi vendin ton kanë bizotruar moti vranët e ko pas kohë me diell, me temperatura që janë lohatur nga -6 deri në 0 gradë Celsius. Mot me vranësira e diell pritet të mbajë ditën e nesërme, ku temperatura e ditës do lëviz nga -4 gradë Celsius deri në 8 gradë Celsius, që do jetë temperatura maksimale e ditës. Moti vranët e ko pas kohë me diellë me temperatura të cilat do variojnë nga -4 e deri në 7 gradë Celsius parashihet të shoqërojnë ditën e premtë. -4 deri në 6 gradë Celsius do të jenë temperaturat e ditës së shtunë, ditë e cilat do përcillet nga moti me diellë. Moti me diellë e vranësira do të karakterizoj ditën e diel, me temperaturat e ajrit që vlerën maksimale do të arrijë deri në 4 gradë Celsius. 7 gradë Celsius do të jetë temperatura maksimale ditës së hënë, ditë e cila parashihet të shoqërohet nga moti i vranët e me diellë. Mot me diell e vranësira pritet të mbizotërojë edhe ditën e martë, ku temperatura kësaj dite do lëviz nga -4 deri në 8 gradë Celsius. Për fund të ndjekim kreditujt e këtij edicioni. Qytetarët ankohen për shtresat e akullit në trotuare, rreziku për rrëshqitje permanent. Në gjithë arsimin para universitar ka filluar sot gjysmë vjetori i dytë për vitin shkollor 2023-2024. Handbollistët e klubit Shqiponia janë shpërblyer me dy çmime për sukseset e vitit 2023 në handbollin kosovar. Këtu merr fund ky edicion qendror i lajmeve, ndërkohë ju vazhdoni të na ndiqni në televizionin Syri dhe rrjetet tona sociale. Miropafshim.